Kishim dëgjuar më parë për Buzmadhe në Kukës, por me gjithë përpjekjen për të imagjinuar bukuritë e këtij vendi, ishim skeptik. Mirë po pasi vizituam këtë fshat me bukuritë të pamata natyrore, me njerëz bujarë e punëtorë, dhe me një faltore të shenjtë që ngjall besim e shpresë tek shqiptarët, e futëm Buzmadhen në listën e destinacioneve tona. Për të shkuar në Buzmadhe duhet të merrni rrugën nacionale Kukës Peshkopi, e cila ka shumë kthesa, por është e asfaltuar. Nga qendra e Tiranës deri në fshat, rruga zgjat rreth 3 orë gjysmë, sidomos kur e bën për herë të parë dhe nuk e njeh mirë. E vetmja tabelë që ju orienton drejt Buzmadhes është teqja e Dervish Ismailit. Merrni majtas, ecni nëpër rrugën me çakull, e cila mund të kalohet lehtësisht nga çdo makinë. Jam vetëm 14 kilometra nga rruga kryesore në Buzmadhe, por ndoqëm këshillën e kolegu ton, Ermal Hallaçi. E rrugës, daluam shpesh për të shijuar këtë panoram të jashtëzakonshme sikur se këto, që vendasit i quajnë livadhet e niqit. Është mëngjes herët, e dielli lartësohet mbi majat e larta duke i dhënë një shkëlqim marramëndës fushave e kopshtieve të fshatit Buzmadhe. Në fakt, toponimi i këtij fshati në kohë të hershme ka qenë Buzmali, sepse ky fshat i bukur shtrihet mes tre maleve, por me kalimin gojë më gojë u transformua në Buzmadhe. Shtëpit janë të grupuara në 4-5 lagje dhe xhamia na orienton me qendrën. Pikërisht në këtë xhami me një minare është vendosur një plakat përkujtimor për 21 burra të fshatit që u vranë në 1944 nga forcat partizane, duke e kthyer këtë rast si një ndër masakrat më të mëdha të ndodhura në ato kohë. Petrit Palushi, autori i librit Masakër në Buzmadhe, shkruan se nga ky akt 58 fëmijë mbetën jetim dhe 16 gratë të veja, të cilat do të rritnin me mundim të vegjlit e tyre. Fshati ka shumë lëvizje, e rrugës takojnë Bajramin, me disa burra që bashkë me kuajt po ngjiten në krojin e bardh, sepse sot Buzmadhja ka fest, fest në bjeshk. Dërsa jemi në kërkim të teqes Dervish Ismailit, takojmë Elhamen, e cila do të na shoqëroj deri në vend, edhe pse kishte shumë punë për të bërë. Është një grua shumë e rrezikshme, me dy gësheta që i lidh në fund shpinë dhe aq e turshme sa duket sikur asgjë s'i ka ndryshuar, qysh kur ka qenë vajzë e re. Si është jeta këtu? Jeta është e lumtur, po pak e vështirë nga punët. Çe bëhet këtu? Këtu ruhen bakti, mjellën ora, me drunin, me punë, që ashtu, dikush në... Si e kalo ditën të atë? Unë ditën të eme kam një adilop, kam një bebë vogël në shpi. A, që rriti e? Po, e me tunë tuni me korent, a he e kaj me drunë mo. Nuk kam. Edhe, po, baj trike. Po, që zakone është bukra ka? Kjo zakone të darës, mësë këto nuk dalën mesh. To e bajnë thjesht, me pjata, me veshje. Keni veshje po, veshje tona, na, po. Nusja duhet t'i veshje pa tjetër? Po, pa tjetër ma, do t'i veshje. E sa ditë zja dasme? Dasme zgje, ditën e mërkurë, njerë ditën e hanë. Dherë ditën e hanë? Ditën e hanë. E da, qaj qonë një paj? Paj, në isu nga tesha, sahate, florie, tesha me vesh, ajo bjen triko, bjen sërope, bjen për jestik, bjen për guzhinë, Asoj, bjen, hajt bon, ka ike, ne, jo e para, se na kena pa bon, me vek, unë. Me vek. Po, shilim. Kam punu njerë ka një ditë tre vjetë, ma s'kam pas takat. S'ke pas takat. Do me pas takat, si, do t'kesh... Po, për të mbil, që mbilet? Mbilet patate, mbilet tërshon, mbilet thekër, mbilet grosh, mbilet misër, Këto. Po, domate, kastravete? Domate, kastravete, lakër. A bohen? Po, bohen, ne farkohe.
Po nuk Dëmatet nuk më kushen këtu në këtë vend. Po dimri si është këtu ke gushat? Dimri më çit zoti e bi. Po vdor, po fërtun, po akull. Po i bëjmë, drumët i bëjmë heret verës, barin e gatitim heret për zonë, edhe rrimë mrena. Teqeja e dervish Ismailit është në mes të një godine shërbimesh, hotele, restorante, që është ndërtuar pikërisht për peregrinët e shumët që vinë këtu për të marrë bekime e për të gjetur zgjidhje. Ajo është trashëgimi e familjes Sheu dhe të gjitha ofrohen falas për besimtarët, të cilët të enjtë të mbrëma i kalojnë në vendin e shenjtë. Xhaketa në mur e dervish Ismailit na rrënqeth, ndërsa portretet në mermer të katër drejtuesve preken me butësi nga besimtarët. Njerëzit ulen aty e pasi falen, marrin një çokoladë e gurë të vegjël të bekuar që i fusin në shishe ujë e pin nga ky ujë për ditë që të ecë mbar. Për të tyrbja na shoqëron Fatos Lusha. Këtu ndodhet vari të shenjtit Ismail dhe nipit të tij, Sadikut. Jashtë prehen familjarët e tjerë të familjes Sheu. Shef vesel Ismail Sheu trashëgon mirësinë e të atit, emisionin që i ka lënë ai në ndihmë të besimtarve. Vendi i shenjtit është qysh para kohës turqisë. Edhe gjatë kohës së Enverit, gjatë kohës të regjimit komunist, ka ekzistuar. Ka ndarë për ta prish, jam unë se në prishën edhe ka ekzistuar deri më sot. Po. Si ka qenë historia e atit vendit shenjt? Si u bë kaq i famshëm, kaq i zgjidhshëm që zgjidh problemet? Po, me bamirësi. Kanë ardhur njerëz hallëgji për shembull, që kanë pasur halle të ndryshme, probleme të ndryshme. Tu për shembull ka pas njerëz që kanë ardhur pa gojë. I ka ardhur goja. I ka ardhur goja. Ka pas njerëz që kanë pas 15 vjet, 20 vjet pa fëmijë. Janë bërë me fëmijë. A e kuptan. E shumë e shumë. Ju sot keni ndërtuar dhe një vend që prisni njerëz. Po. Edhe i ofroni dhe ushqim falas, edhe hotel falas. Po. Cilat janë ditët e mira? Po këto zakonisht tentën ndarë. E të premten që e kanë si ditë me shenjë, e kuptoj. Çdo tentë, çdo të premte. Po. Edhe sa ka arrit numri më i madh i vizitorëve? Po numri më i madh ka shkuar deri në 3-4000. 3-4000 ditë. Nat. Që kanë fletë aty. Ka pas raste që 3-4000 kanë fletë aty. Kanë ardhur kanë. Si ka qenë historia e shehut vet? Po Sheh Ismailin e kanë atëherë në kohën e sistemit. Dhe e thirrën kukës. Edhe i than, a ka Zot? Po si tha, për ne e tha ka. Për ty tha, se di. I than, a jep një provë, tha qa provë e donë. Tha më nëse lukin. Edhe ka që lukin komitet partijës. Lukin nga mali e ka që aty? Po. E aty pasaj nuk ju nga të mund më. Ja, mrapa. Vishin... E futën të rehen në burg, së në majten, e futëshin në burg, e gjenëshin jashtë. Edhe i thanë shko se s'kemi punë me ty. Edhe pas të e kanë armë, apo kanë vazhdu njerës. E këpëtan. Kanë pas vazhdu nga... Ju ja kemi trashëgu çuneve tuaj, besimin? Po si, po si. Obori familjes Sheu është mbushur me makinat e larta. Dhe prej këtej të gjithë njëse në bjeshk për të festuar ditën e buzmadhes, që është saktuar të jetë si fest në çdo 20 korik. Rrugën për makina e ka hapur po kjo familje, e cila është kthyer për fshatin si Zot, që kujdeset për çdo problem të gjithë secilit. Ka dhe një shtek tjetër, por i bie të ecësh 2 orë në këmbë, ndërsa prej këtej janë vetëm 15 minuta udhëtim me makinë. Rrugës hasim vetëm stane Baktish, e ky vend shquhet për qingjat, viçat, mjaltin e mirë dhe boronicën.
Vazhdojmë të mbetemi pa fjalë nga pejsazhi unik i bjeshkëve të Krojit të Bardh. Një burim uji që është aq shumë i ftohtë sa nuk e mban dot dorën në të as 30 sekonda. Çadrat janë ngritur. E banorët kanë ndezur zjarre për të pjekur mishin e flin, gatimin karakteristik të zonës. Sokol Hoda, edhe pse djali i ri, është zgjedhur kryeplak i fshatit, ndërsa na tregon më shumë detaje rreth buzëmadhes së tij. Ne jemi një fshat malor. Merren me buzësi, merren me blegtori, janë afërsisht 25 familje. Turizmi po vjen e shtohet çdo ditë ditës dhe kjo do të edhe festa e Krojit Bardh është një promovim i turizmit. Ne jemi një vend mjaft i bukur për turizëm malor, me ujë, me mal, me art pastër dhe kjo do të shërbejë si thirrje për nxitjen e turizmit për të gjithë ata që do ta shohin e do të dëgjojnë të jenë të pranishëm. Po ofron butine, ofron restorante, vende ku mund të rinë njerëzit? Në vendin ku jena, si quhet Kroj Bardh, nuk ka bujtin dhe restorante, më poshtë ka, që mund të kapin vinë, qëtitin dhe të kthehen në restorante. Cilat janë resurse turistike që ka këtë vend? Ky vend ka mjaft resurse, jer radhe parë është ajri, ka një arë rekord pastër. Klima është super e mirë, uji është i mrekullueshëm, mikpritja e njerëzve është e jashtëzakonshme. 25 familje, sa frymë bie? Janë afërsisht 260 frymë. Po shtëpi? Shtëpi janë 25 shtëpi. 25 po. Shtëpi. Sa kanë qenë para viteve 90? Luhatja ka qenë e vazhdueshme, ka shku deri në 120 familje, ka shku deri në 160. Ka ulje ngritje, por tani to është ndalë numri dhe po shikojmë që s'ka më lëvizje për t'ikë poshtë. Po, është të putë po, po tentojnë të vinë sipër, po regulojnë shpijat, po tentojnë drejt rikëthimit vendlindjes. Si një nga personazhet më tipik të kësaj feste, veçojmë Bajramin, veshur me Gjok Shajaku e Jelek Leshi, dhe sot në moshën afro 80 vjeç ka po aq energji sa dikur. Ti me men të dy kohët, edhe si ka qenë? Edhe prima, po i majtë të dy kohë. Ki është, ne jemi me një vend këto, vend maljor, vend me klim, vend. Këto gjithmonë ki janë vend blektoral dhe ka ndruhe gjithmonë me blektori. Për para, ma për para, babalar dhe sosin mëjtë, shtektimin e kanë bërë me dele në Selenik, Greqisë. Ah, deri në Selenik shkonë. Selenik kanë pashku. Bra... U shkonë në përmjet Shishtavecit. Shishtavecit, a ne i bjezët kanë pashku në Selenik, edhe nuk kanë pas mjellas, nuk kanë pas korë këtu në fshatis, kur i gjomë me blektori, vinshin, shkojshin, shtektojshin. Asa ne në roj klinë, se s'ka për këtu kanë ven i nalë. Nuk ka s'ka pjek, asë t'i gjomë, vështë thekra, patatja. Ta. Ta Te e ke prej Shajaku? Prej Shajaku i kemi na, to i kemi pas bilet e tjera, ja i kam atje, po si kam vesh, prej Shajaku i si këtu, në ven, maljor dohet, do me thonë, vetëm me lish, edhe lishin e kam majtë, ne, rojnë, me klinë. Te e kam pas bo gratë, e punojshin? E tjershin, lishin, e punojshin, i vishin ato dhe i kanë pas punë të gjitha, edhe i bashin ato. Do me thonë, edhe këto jetojshin, gjithmonë. Këto në atë ashti, me këtë kohë, njerë ke privatizmi, i ki privat jertë kooperativa, kemi pasmojtë bektori shumë, me punë, ta shti dullë në rëjkë, në rëjkë se dullë në mirkacioni. Po i ki rinia, to skorshme, zdo zhjohë mirë, oficeri pa ushtarë, që do maje, dhe të rritjetitin, po o këto e banë ato, edhe ti arë vetë. Nuk kemi strukturë, unë e kam sot 500 dele. 500 dele? 500 dele, edhe me shtektim, mi kemi shtektu e në durë, sa ne, verës, i bila këto, nuk kemi strukturë, e mbjellë shla delen këto, qumështin, edhe e qëjmë di orë atje në fshatë me mekallë. Se të struktura të shtonë punën, të leconë punën, edhe që do mërë të përinin, të ashti, ose
Pri shtetit s'kemi asnjëni. Modi papritmas nxjihet e një rebeshiu ja kris me vrur, ndërsa banorët mblidhen rreth grupit të rapsodve që i bien çiftelis e këndojnë në grup këngë patriotike, por edhe dashurie. Në mes të pranishmëve takojmë Zylfi Tolën, një ndër gazetarët më të hershëm të Kuksit, banor i Buzmadhes, dhe me pathosin që e karakterizon, na flet gjithë dashuri për vendlindjen e tij. Në një fest gëzueshme, në një ngjarje të bukur, që i Buzmadhes tani e quajnë festa e Krojtbardh. Duhet ditur se Krojtbardh është me shumë emër. Luma ka edhe vendet të tjera të bukra. Ka Krojnë e Kuq, ka Kallabakun, ka Gurën e Zezë, ku bushtrica zë të bëjnë një fest, edhe ata në mënirën e vetë, në organizimin e vetë. Por unë mendoj që Krojtbardh është i veçantë. Krojtbardh ka pejzazh të mrekullueshëm, ka ujë, ka bjeshkët, ka malet, ka kodrat, ka luginat, ka pyet, pra është një pejzaç me shumë gjyra, është një pejzaç i mrekullueshëm. Po për fshatin, ka po, të unin të shqip me... Tani, Buzmadhes, unë nuk e kam shkrua monografinë e Buzmadhes, edhe për disa arsye të tjera, si do qoftë nga gojdhona që kam nga të vjetrit, banorët e hershëm, kanë ardhur dhe janë vendosur këtu mes maleve. Buzmadhja, unë në reportajet e mija që kam bënë, i kam thonë, fshati që prehet mes tre maleve. Është Tërfojna, është Lera e Madhe, kjo këtu, dhe mali Kolesionit. Mes këtyre tre maleve, prehet jeton fshati im dhe ninja ime Buzmadhja. O fshati që njohin kur përmenen në lumë, po edhe në dibër, edhe në nësej, nga je, nga Buzmadhja. Buzmadhja e në trima, Buzmadhja e në tashpër, për një fjalë goje të vrasin, pra nuk i pranojnë, a kupton, alishverishe, dëllaveret. Sa po koa këthen e shiu rallohet, të rinde fshatit në muzikën e tyrleve e daullës, ka pendor më dorë e hedhin vale. Në krye, lën një çift turistësh romun që është gjendur rastësisht në Bjeshk dhe është ftuar nga banorët e Buzmadhes për të festuar së bashku. Festa e Buzmadhes organizohet nga Muharrem Durra dhe Ylli Shehu, të cilët duan të promovojnë vlerat dhe mbajnë të bashkuar banorët e zonës së tyre përpos qëllimit kryesor, promovimin e turizmit në Buzmadhe. Lindun jashtë shtetit. Aha, ai e lindi jashtë shtetit. Po, po sparja ku ma vitin 90 këtu.
edhe 5 vitit 90 deri sot, çdo vit ka 2-3 janë vetëm marka. Po si ke lindja shtetit? Ti ke pas të ratis? Kanë qënë të ratisën familja me, kanë dalë gjithë në vitin 50, kanë dalë nga Buzmavja. Keni qenë nga ato familje që u persekutu nga regjimi? Tani, ju jeni dhe organizator i festës Krojt Bar. Ni nga organizatorve të Krojt Bar, të bënë që 3 vjetë të ashtë kemi fillua, dhe në qdo vetë të bënë dhe ma mirë dhe ma mirë dhe ma mirë. Së dhe mësë ku ma zvendit që është. I ke sjellë familjen të atë këtu në Buzmat? Gjithë kanë qenë Buzmat dhe vinë për qdo vetë. Ke nërmen me u vendosë nëjëherë për gjithmonë këtu? Po jam vendosë këto. A, je vendosë. Kam edhe shpinë këto. A, shumë mirë. Këmë banë këto shpinë. Edhe në Tirani këmë banë një shpinë. Shumë mirë. Dhe me ndutëm edhe ne që t'ja japim një vlerë kësaj zone, dhe me ndutëm që t'bëjmë një fest për bjesht dhe një vend i mrekullueshëm që është këtu Krojt Bar. Dhe në kjo këdo në është një burim që ka vite dhe është një vend i mrekullueshëm dhe e me ndutëm për ta bërë diçka ndryshe dhe diçka shumë bukur. Për të dhënë një vlerë normal për të promovuar turizmin. Normalisht kjo zonë këtu ka probleme infrastrukturën, na është dhënë shumë mund, shumë sakrificë për të arritë. Që ne sot vim me makina, në dy vitet e para kemi bërë pak edhe më të vështirë, po si vjet shqyrë kemi arritë edhe kemi arritë edhe me makina nga fshati Buzvata. Po e më tajnë që keni hapju rrugën? Po, po. Unë bashkë me babin dhe onë edhe gjithë edhe pjesa e tafërnëve tjerë, onë kanë kontribu dhe kemi hapi, kemi arritë. Por normalisht ka nevojë dhe kemi bërë kërkesë edhe qeverisë që ta shofë këtë pjesë këtë, sepse është një zonë goxha e mirë dhe ka nevojë për pak mbështetje, është një vend i mrekullueshëm, është, si ta themon, Zvicra e dytë. Zvicra e dytë, ashtu duke, në fakt, edhe gjatë udhëtimit tonë. Por kjo donë ka nevojë, si që thashë edhe më përpara, për infrastrukturë. Në mes të pranishmëve ka shumë që kanë ardhur nga Tirana për këtë festë rëndësishme që i mbledh të gjithë bashkë. Kapriçot e motit nuk e ndalojnë muzikën dhe rinin, ndërsa në çadra nis të shtrohet ushqimi. Flija në këto anë është më ndryshe, më e holl e bëhet me vezë. Kur një banor i jugut të Shqipërisë erdhi në Buzmadh dhe mbeti pa mend nga shija e flisë, u çua në dark e pyeti kuksianin. Si e kishte emrin ajo gjëja që mirë që hëngra në darkë? E mikprici i përgjigjet, fli, fli, dhe miku nga jugu i thot, nuk fle dot pa marrë vesh emrin e gatimit me petë. Kjo histori e lezetshme tregohet ende në fshatin Buzmadh. E me muzikën e bukur të çiftelive e cyrleve, mikpritjen e këtyre njerëzve bujar dhe pejsazhin e paçmuar të pjeshkëve, largohemi nga Buzmadhja për t'ju treguar një tjetër vend të rrallë javën që vjen.